Në fakt, konsulat e videolojrave shpenzojnë relativisht shumë, themi, më shumë se sa që kishim menduar, themi. Më saktësisht, PlayStation 4, 8.5 watt në standby. Xbox One, 15.7 watt, Nintendo Switch, 7.5 deri në 18 watt, gjatë charging, gjatë akumulimit. Po citoj, generata e re e konsolave të videolojrave mund të ketë ndikim të madhë në konsumin e energjisë në shtëpinë tuaj. Problemi është kostoja e fshehur e energjisë gjatë kohës që ato janë në stand-by, nuk janë duke u përdorur.